Sislej Xhafa, çfarë kërkon Silvio Berlusconi diku në këtë hapësirë të metalurgjikut, ish metalurgjikut Elbasanit, sot një vend i shkret? Silvio është një metaforë i një biznesmenit. Silvio është një metaforë i një politikanit të zgjedhur në mënyrë demokratike. Është një biznesmen i cili fuqinë mediatike përdor për qëllimet e tij politike. Është një njeri i cili prezanton për mendimin tim non etikën, jo transparencën. Në këtë rast, raport me këtë aspekt të shkatrimit total të një industrie të kaluarës, me një raport të një demokracie ose diktature sofistikume, është vendi ideal. Silvio nuk kthehet në Itali, do të cilët rreth Italisë. Nga një statuj gjigande prerëre e krijuar në 2010, kjo vjen në një material tjetër dhe është punuar këtu në Shqipëri. Domethënë një version tjetër i krijuar posaçërisht për ish metalurgjikun. Silvio këtu është i punuar për një skulptori prej Shqipërisë, prej Tiranës, që quhet Ardian, që ka kryer një punë të shkëlqyeshëm. Është penjërore pak më të bardhë, se sa ajo e Saharës, po sigurisht e meriton këtë finalitet. Një vepër që përveç Italisë ka shëtitur në disa vende tjera. Përse Italia i mungon, nuk e ka pasur këtë Silvio tëndin? Për herë të parë ka linë në kontekstin e një ekspozite të Göteborgut, të kuruar prej Edi Mukës, 2010. Mandej ajo vepër ka lëviz në Francë, tash është në Shqipëri. Ajo nuk do të shkojë në Itali për shkak se në kontekstin italian shndrohet në një vepër me një angazhim retorik, që unë kundër çfarëdo forme retorike, e cila do të cilët për vende në zhvillim ose në vija zhvillim të një demokracie. Në këtë formë që shikojmë Silvio Berlusconi të zhytur në atë gropën e zezë ku e ke instaluar, na kujton miniaturat aq shumë të përhapura dikur të Mao Zedongit, të Enver Hoxhës, të Stalinit, të Leninit, domethënë gjithë diktatorët që kanë qenë shumë popullor në Shqipëri. A ka vërtet ky përfiturim yni një bazë reale? Skulptura e cilët është e bërë, ajo identifikon me një farë forme të figurës të babës, që unë kam shumë frikshëm, po mediatike. Këtë rast, figurës të babës mediatik, është shumë e rëndësishëm të ndryqohet në katë mezzo busto, me gjys busto, pak huge as he deserve, të gjys busti, i takon atyve individve që ne të i përmende për para, diktatorve, për mendimin tem, një njeri, një individ që hynë në politikë dhe përdor mediat, 5-6 mediat e tina, unë e frigona. Unë e shumë i frikshëm ndaj një politike i cilët kidnapon kurishtin, kidnapon ëndrën. Zalli, rëra, i cilë është embulur më Silvio, jam inspiru në Saharë, në shkretinën e Saharës, kur kam qenë, dhe kemi pas folë me Edin saj për këtë materialit, edhe kom marrë përfundim që kam dëshirë të përdoris rërën e Saharës, se për herë të parë një bukuri natyrale si Sahara, mu personalisht ma ka kidnapu imagjinatën. Ka qenë një momentet më të bukura në jetë që s'kam ditë si të reagoj, për shkak se s'ka pas lule, nuk ka pas ujë, nuk ka pas guri, nuk ka pas industri, por ka qenë një send i cilët mune kom marrë me një fenomen tri natural. Edhe atë moment kom qenë pa imagjinatë, është diçka shumë e fortë, shumë e bukur. Atë moment qaj material u shëndru si material për bërës i Silvios. Por këtu është një punë e cila raportohet Sislej me një mjedis i cili është simbol i një rënimi të një rendi shoqëror, është simbol edhe i një situate ku ndodhet sot Shqipëria. Ti ke ardhur këtu 2 muaj më përpara, ke përcaktuar vendin dhe ke vendosur pikërisht atje. Ti mendoje që Silvio do t'ishte një nga punët, apo vendi përcaktoi zgjedhjen e punës? Kur e kom pa këtë vend, cilët është një vend shumë sfidus, posaçërisht për shkak se vetë edhe këto monumente arkitektonike janë si monumente, si skulptura veti,
për me mbush me aktivitete ose me kriju diçka magjike në këtë hapësira, unë besoj që kam pas nevojë një evolucion tim personal, ta konfrontoj hapësirën me një sensibilitet i jashtëzakonshëm, posaçërisht për shkak se është diçka e veçantë, për shkak mentaliteti është i veçantë, hapësirat e janë të veçanta dhe kultura shqiptare në përgjithësi, procesi historik tragjik 50 vite është i veçantë. E vepra e vetme që kam mujt me paramendu që i takon këtë hapësire me këtë shkretin industriale, arkitektonike, është Silja. Këtë gjykim, këtë kritik, e thot një person që Italinë e ka vendin e vetë të dytë, atë dheun e vetë të dytë. Një vend të cilit i detyrohet në një farë mënyrë formimit, si artist, viteve të para, emigracionit, në të njëjtën kohë, po edhe ngritjes të një karriere artistike në fazat e veta. Kush është ai që kritikon? Në këto tre identitete. Unë nuk mund të më qenë indiferent ndaj një problemit ekonomike, politike që ekzistojnë. Posaçërisht në një vend edhe ku kom lind, unë nuk isha vendin tim ose vendin në shajt si Kosovën si aspekt patetik posesiv, po e shoh si një konfrontim të shëndosh kritik edhe një evolucion që është i pandalur. Unë këtë e përdori si ironi, si formë ironike, po më një të anë nuk është ridiculous. Për shkak se ai njeri është edhe individ që është prezent dhe është i zgjedhur demokratik. Kështu që për mua kjo proces, ky evolucion është i brendshëm, po është diçka që shoh në mënyrë universale. Këto tre punë me të cilat i ka ardhur shumë fuqishëm në Shqipëri, në kuadër të këtij aktiviteti që bëhet në metalurgji, këmendja jo formale, mua më vjen mirë për diçka. Këto janë punë që tregojnë që kanë një jetë të gjatë. Fole pak për ironinë, për qeshjen në një farë mënyrë që i bëhet një figurë si Silvio Berlusconit, kurse tek performanca e dieshme që kishim në vilën e Enver Hoxhës, kemi prap një aspekt humorit të zi. Kemi parajsën në oborin e Enver Hoxhës, përse njerëzit nuk mund të hynin dhe ta preknin dot atë parajsë dje. Është një vendim konceptual, raport me një histori dhe me një arkitektur, i cilët dëshirojmë që të mos të afrohet në parajsë, për shkak se vetë dhe procesi demokratik është në evolucion, dhe është diçka i ludik, diçka absurde, ironike në atë aspektin të mos afrohet, po vetëm të shqohet, këtë absurditetin e tragjedisë 50 viteve dhe ironin e një farë parajse që s'ekziston. Dëshirojmë përmes me hymë brenda ka qenë një dëshirë rigoroze, për shkak se dëshiroj që t'i krijohet distancë ndaj një arkitekture që ka një kompleks historik të madh, që i takon historianëve, po një pyetje ndërkohë të angazhimit tim të politikë në këtë rast, raport me ndërtesën dhe veprën. Pse të shijohet parajsa, ose çka është parajsa, ose se si të afrohet tek parajsja, edhe në këtë rast shoqimi prej distancës, ose shijimi i veprës prej distancës, edhe kushtëzimi, atë kushtëzimi të jetës të një periudhe e të njëjtën kohë të një ndryqimi. E di cili ishte njëri nga reagimet dje kur po prisnim aty në trotuar, ishte që muri i Berlinit nuk ka rënë, Enver Hoxha vazhdon në parajsën e vetë dhe ne jemi ata që presim, ata që kemi pritur në fakt për 45 vjetë. Ne presim edhe sot, edhe me një politikë demokratike të zgjedhurës. Ne presim një shpresë, jo si propagandë, po shpresë në realitet, që të realizon ëndrat e të zgjidhet problemi i papunësisë. Ne presim dhe shpresojmë, jo vetëm këtu në Shqipëri, por edhe në Kosovë dhe gjitha vendet në vija zhvillim, në këtë rast kushtëzimi i shpresës që t'jepet ty edhe të pritjes është identik edhe të veprës në raport këtë rast me parajsën edhe me këtë. Gaboj Sislej apo Paradiso është prezantuar për herë të parë në ekspozitën që Harald Ziman ka realizuar në 2003. Mjalt dhe gjak është krijuar në një kontekst tjetër që nuk ka të bëjë me këtë për cilin flasim. Absolutikisht, për shkak se për herë të parë kur ka lind kjo vepër ka lind 2003. Elsa, veprat në kontekst hapësinor janë shumë të rëndësishëm.
kjo është realizimi i tretë i Paradisës, që është një ndër realizimet më të mira, më adekuate, më perfekte, për shkak se ka një raport direkt dhe indirekt, edhe me realitetin e sotshëm të weight attendance. Edhe Paradisa neve na pret aty, por ne nuk mundem të kalojmë në Paradis. E dytë në vend, kom në Paris, që njerëzit i kom shti me hec shumë, për me ardhe të Paradisa, gjithë 1 kilometër dhe të vepra me ardhë, o që konë drejt, dhe në fund kërënave që jonë të Paradisa dhe më këthy. E në këtë rast, kom dash vetëm me kriju një farë raporti me këtë proces historik edhe me një vepër minimale, i cilët kam dash të kryoj të vila. Ti e drejtove publiku ndje nga performanca përsëri tek Paradiso. Ishte si një hyrje për te Paradisa, apo nuk ka lidhje? Sepse ajo muzikë që dëgjuam dje, ishte një muzikë funebër, me këtë orkestër harqesh e gjitha e maskuar, e cila krijon një emocion shumë gri, shumë të zymë. Piramida dhe Vila në Verit, unë kam dash me kriju një segment. Njërë konceptuale që segment ka qenë për shkak se në kohën e komunizmit nuk ka ekzistu val, nuk ka ekzistu rotull, nuk ka ekzistu ngjyra, ka ekzistu vetëm një drejtim. Si proces politik ideologjik. Këtë rast, Piramida dhe Vila në Verit ka qenë qaj segment i pa evitueshëm në këtë rast i proces historik. Falë po, ti edhe kapitalizmin kështu e shikon? Unë nuk e shoh një segment. Unë nuk e shoh konsumizmin. Okej. Dakor, ndoshta i kthemi pak më vonë. Okej. Edhe në këtë rast, vepra ku ka lind për herë të parë në Shqipëri si vepër e inspirimit në këtë rast të rezistencës të Kosovës, ku ka lind një kuartet në 99-ën, ku materializu në 2000-ën edhe për herë dytë e kryoj të gjallë me këtë masovitet. Sot në rrjetet e soçit, ajo vepër sigurisht mundet të reflektohet në mënyra të ndryshëm, për shkak se është një vepër lëvizjes organik, se ka vepra që lindin dhe vdesin aty, por ka vepra që dhe bas 500 vjetë do të shohim me të njëjtën intensitet. Si një nga kuptimet që i ke dhënë ti, disa vite më vonë, aty nga 2005, ka qenë me këta instrumentistë të maskuar që luajnë aty në skenë, është një lloj reflektimi apo një lloj kritike për sistemin makiavelist të artit. Sa i përket përgjithësi angazhimit tim estetik, po, kam qef me ndryqu atë aspektin makiavelik të artit, si një farë forme rezistence. Po jo kjo vepër, posa që është again and again, është një vepër që lind rreth kompleksitetit, diversitetit dhe unitetit të shoqërisë moderne, në përgjithësi, po është shumë e hapur si vepër. Për shembull, unë kam ftu këtë vepër 2000-ën edhe 2002-ën falë dhe 2003-ën të prozojnë në Lincoln Center në Amerikë, unë personalisht e kom refuzu për shkak se bazë ngjarjeve tragjike të 19 e kom pa një rast shumë tragjik përgjithësi ka qenë të njerëzimit, edhe nuk kam dashur që vepra ime të ketë një tendencë tjetër ato që ka lind faktikisht. Për të përdorimit të veprës në një spektakël ku dhimbja njerëzore është universale. Kështu që a do gabonim Sislej të bënim një farë lidhje mes atyre shumë maskave që shikojmë tek përsëri dhe sistemi ceremonial të lotderdhjes? Normal, kushto që është i mbyllur, krijon frikë. Frika nuk vjen vetëm për një aspektit historik, por gjithmonë prezent. Frika më e madhe nuk është sa i përket aspektit estetik, të qëndrimit estetik, por është më e madhe ndaj proceseve ekonomike politike që ndodhin, ndaj korrupsionit, kriminalitetit, shumë aspekteve tjera që ndikojnë tek ne si shoqëri. Ajo është më e frikshme. Pro, ajo është në veprën time, por nuk ka kurfar tendencë ideologjike. Nuk ka. Është si skulpturë, si monument. Nuk e di pse më vjen shumë familjare tani në këtë kohë ku shikojmë prerjen e kokave të qytetarëve perëndimor në ekran. Ato maskat e zeza apo qoftë edhe maska e Ku Klux Klanit.
perceptimi personal ndaj relacionit sot që ndodh botë, kur t'i sheh se veprat kur kanë lind në kontekst 2099 kemi pas krejt për shembull probleme tjera që kanë ekzistuar. Sot komoditeti i mendimit në një aspekt që identifikon me problemet sot që në botë, ato sigurisht janë të paparashikueshme, po të forma të dhunës që vijnë prej individëve që dojnë me deklaru farforme ekzistencën, po ma përshtypjen nga vinë, është mungesa ideve, mungesa propozive, kështu që është një send që mungesa ideve, thua ti, pjell dhunën? Mungesa e prodhimi i dhunës është direkt konsekuencë e mungesës ideve. Se kur njeri kur ka ide, kur ka propozim, kur ka një aftësi verbale të komunikimit, krijon një farë sinergjie, angazhimit të kompromisit. Kompromisi nuk është i njanshëm, po është i dyanshëm, kështu që kësaj përket aspektit politikës e ekonomikës, ose çfarë do forme të komunikimit, kompromisi është i paevitueshëm. Ne sot kemi pasur një udhëtim së bashku në autobus duke kaluar në rrugën e vjetër nga Tirana për në Elbasan. Atë kuptuan të rinj sot. Me këtë thirrjen tënde për t'i çuar ata drejt një lloj pavarësie të menduarit, drejt një lloj pavarësie të ndjerit i pakushtëzuar nga gjithë kushtëzimet e mundshme që prodhon realiteti. Hapësira kushtëzon, po parasysh është e hapur, është e mbyllur. Intensiteti i angazhimit ka qenë i dyanshëm, jo i njanshëm, po në fund ja la atyve të përgjigjen. Për shkak se une për një dhe modestie njerëzore nuk kam dëshirë absolutikisht që të definoj atë angazhimi tim. Mes shumë gjërave më bëri përshtypje dhe diçka gjatë atij udhëtimi që Francisco Goya është piktori juaj i preferuar, duke quajtur atë nga gazetarët e parë që raportonte për krimet e inkuizicionit. Vërtet dua të di për këto shije kaq speciale që ti nxjerr papritur. Goya, për mendimin tim, është artisti dhe gazetar i parë, për shkak se ka qenë i parë që ka identifiku problemet e inkuizicionit, duke qenë pjesë i pallatit mbretëror, po në mënyrë shumë sutile, duke mos e kuptu këtë fuqinë e tij individuale. Unë shoh si gazetar se roli i gazetarit dhe roli i artistit përgjithësi janë pyetjet. Unë ti e përdor pyetjen ndaj meje, unë e përdori pyetjen me anë të artit, pëse unë s'kam përgjigje, se unë kisha pas përgjigje, s'kisha bo art, kështu që është një proces. E sa i përket Gojes, është prezent tala për shkak se dhuna që ekzistojnë sot në forma të ndryshme në botë, si e përmende Isis Silevini prej individëve të caktuar, që janë të dhimbshëm për njerëzimin, është prezente. Po dhunë në forma tjera. Doja vërtet ta përmendim Gojën për një arsye tjetër, sepse ti i përket artistëve bashkohor, që baba shpirtëror tyre kanë Marcel Duchampin. Po, Marcel Duchampi e vërtet është një njeri që ka bëgu breakthrough, që ka revolucionu aspektin estetik. Po, Goja është për mu shumë i rëndësishëm, për shkak se fuqia e tij, interpretimi i tij, sot është qaq violent, qaq i dhunshëm, po qaq poetik, qaq guxim, qaq sotile, qaq i humble, vetëm një njeri me një sincelet qaq unik, sot mund të që në loj freskt, se për shkak se ka vepra në përgjithësi në botë që bëhen, konsumohen me kohë dhe konsumohet automatikisht. Po ka disa vepra, se janë disa artistë cilët nuk konsumon ku, si Modigliani për shembull, Amadeo Modigliani, ku unë admiroj pikturat e tij, për shkak se me këtë absurditetin e deformimit të trupave, të trupit të njerëzve, i cilët krijon një farë poezie ekstreme të ngjyrave, është diçka që është sot edhe më shumë i freskët. Kjo po ta marr si shembull që nuk do me thonë vetëm forma e dhunës si shprehje që identifikon artisti, po është edhe një farë forme vetëm pikturale që s'ka absolutikisht lidhje me ngjyrat që mundet, po ato mundesh me ndiket deformim trupor. Kështu që është një sens që deshta me ta përmend raport me 2-3. Ky kontakt intensiv me Shqipërinë në këto 2-3 muajt e fundit, pa e lidhur tani më me artin, thjesht përjetimet si individ, si qytetar. Unë
Për ata që kanë ndjekur krimtarin tënde e din që ti nuk i ke kursyer kritikat edhe ndaj politikës shqiptare. Nuk ka problem. Jo, për shkak se ne jemi të lirë. Dua të di domethënë çfarë ke ndjerë. Unë kam nderën me qenë këtu sinqerisht për shkak se Shqipëria, trojet shqiptare, no muzikë, thjesht, duke ndëgju bisedat artistave të rinj, posaçërisht rinj, që ka nevojë një përkraje të madhe, institucionale, për veprat e artit, posaçërisht për një stimulim, një ngacmim. Na nuk janë ata aliens, njerëz individ që kanë para 5-6 vjetë shokët tanë, po tash kanë një institucion me respekt, e kur dikush peqet kravatën, ose po bëhet me kravat, po shëndrot një alien. Nëse ata janë alien, atëre ne nuk kemi çka me fol me ata. Po nëse shëndrojnë një njerëz edhe mbajnë në pozitë me këtë respekt, atëre du të gjetë një farë forme të komunikimit. Unë vetëm shpresoj që përgjithësi institucionet dhe Kosovës së Shqipërisë që të jenë ndaj artistave të rinj, se ata kanë nevojë shumë, se ata janë të pafajshëm, ata janë të sinqert, edhe duhet të jetë të hapësirë. E ne duhet të jemi të parë që duhet të jap, se edhe ne kemi qenë të ri, e nuk duhet të harrojmë që ne fillum.